Ndërruar shikues, për të folur tani për librin William Shakespeare të Victor Hugo, të ftuar kemi autoren e cila ka përkthyer këtë vepër së bashku me gjyshin e saj, zonjën Ermira Godo, autore, studiuese, përkthyese. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, zonja Godo. Përshëndetje dhe mirë se ju gjeta. Faleminderit. Së pari, sa po e keni përkthyer dhe jeni bashkë autore së bashku me gjyshin tuaj të veprës William Shakespeare të Victor Hugo, e keni përkthyer atë, çfarë mund na thoni më tepër për çfarë bën fjalë konkretisht, ose çfarë keni sjellë ju si risi në përkthimin tuaj? Kjo është një vepër e Victor Hugo's, e cila është shkruar gjatë viteve të ekzilit të Hugo's në 1864, kur ishte ai detyruar të lindte në Francë dhe banonte në ishujt e Anglisë. Shkruar në ato vite dhe ka qenë një klith me Victor Hugo's, një vepër që është kushtuar Shakespeare-it, por do të thoja që në fillim që titulli i veprës është paksa i zhdrejt, paske në fakt, sepse në të vërtet, i bën një himn gjithë letërsisë botërore, gjithë kolosëve të letërsisë botërore, Victor Hugo në këtë vepër, dhe gjithashtu edhe Shakespeare-it. Pra, një shkrimtar francez i cili ka shkruar për një shkrimtar të mirënjohur anglez, të dy mjaft të mirënjohur, sikurse Hugo dhe Shakespeare. Çfarë dallon këtë vepër ose çfarë mund të çfarë personazhi është Shakespeare ose çfarë mund të dallojmë prej saj, të evidentojmë? Tashmë do të thoja që Victor Hugo e nisi fillimin e kësaj vepre, fillimisht si një parathënie për kolanën e librave që përktheu i biri i tij, François Hugo, të Shakespeare-it. Ai premtoi të birit një parathënie të shkurtër për veprat e tij, por në të vërtetë përfundoi në një ese shumë të gjatë, më shumë se 300 faqe, 400 faqe, dhe atëherë Hugo e titulloi këtë vepër William Shakespeare. Do të thoja që është një himn për të gjithë letërsinë botërore. Është një vepër të cilën Victor Hugo e shkrua në vitet e ekzilit të tij dhe i ngjan një klithme të Victor Hugoit në këto vite. Shumë e veçantë është gjithashtu historia e nisjes së përkthimit të kësaj vepre. Ajo filloi të përkthehej nga imgjysh në vitet 60, kur i sapo u liruar nga burgu i Burrelit, në internim ai filloi të përkthente Hugo. Dhe mendoj që është një lloj përmase lirie që ai jep te vetes së tij, është një lloj arratisje e timqyshit në këto vite, duke përkthyer Hugon. Ka një paralelizëm shumë të veçantë midis kushteve në të cilat u ngjit. Pra gjyshi ishte i internuar teksa e përkthente këtë vepër? Eksaktësisht. Dhe Hugoi ishte në mërgim, në eksil, kur e shkroi këtë vepër. Ka një paralele. Ka një paralele, ka dy pika të përbashkëta, ashtu si ka pika të përbashkëta midis Victor Hugoit, siç thatë edhe ju, që është një kolos i letrave franceze, dhe Shakespeare-it që është një kolos i veprave angleze, të dy së bashku erdhën në një vepër të tillë e cila u përkthye në kushte të ngjashme, sigurisht në kontekste historike të ndryshme, por në kushte të ngjashme prej timgjyshi. Vazhdoi përkthimi i saj për disa vite, ai nuk mundi që sigurisht nuk mendoi në ato kohë që ta botonte një vepër të tillë, ishte një vepër e ndaluar, i la këto dorëshkrime, të cilat unë i kam gjetur në shtëpi, në najruante në një sënduk poshtë hyku të rrobave për vite e vite me radhë. Frika e madhe e ekspozimit të tyre na bëri që t'i ruani me shumë kujdes. Dhe mund të kishit pasoja në rast se ato do të zbuloheshin në atë periudhë. Absolutisht. Dhe vetëm pas viteve 90 dhe kur kam shkuar në Francë dhe pasi kam bërë kërkimet për veprën origjinale, cila ishte vepra origjinale, e cila ishte përkthyer, mundaj që ta ballafaqoj me origjinalin, që të jap një version dhe të gjej emërusin e përbashkët ta bëj të lexueshëm përpara publikut dhe përpara lexuesit. Pra gjyshi juaj ishte njohës i mirë gjuhës frënge. Absolutisht, ai ka qenë liceist në liceun francez të Korçës dhe pastaj ka studiuar në Montpellier, ka qenë në të njëjtën klasë me diktatorin Hoxha, Abdullah Rami. Abdullah Rami ka qenë në të njëjtën klasë me diktatorin Hoxha, po. Sigurisht nuk kishin të përbashkët idejtë e tyre politike, kundërshtari i tij dhe kundërshtari i vendosjes së diktaturës komuniste në Shqipëri. Ai u dënua në fillim me burgim të përjetshëm, kaloi 19 vite në burgun e Burrelit dhe pastaj u internua. Kjo është me pak shumë pak fjalë historia e gjyshit. Po ju si familje, a pësuat të ju pasojat e internimit prej ti? Sigurisht, sepse në atë periudhë, në qoftë se do të kishim një të dënuar në shtëpi, atëre fati i dënimit dhe përsekutimit do të ndiqte gjithë familjen. Familja nëna ime, babai, tezet e mia, xhaxhallarët ishin pastaj të internuar për vite e vite me radhë. Ne patëm fatin e madh të ruanim këto vepra, që unë e kam quajtur në parathënie, vjen më tepër si një akt lirie. Si një amanet i gjyshit. Është, sigurisht, do të thoja këtë, në frëngjisht themi la voix du sang,
zëri i gjakut, për më bukur zëri i amanetit në Shqip. Sigurisht që është zëri i amanetit të Tim Gjyshi për ta çuar këtë vepër në duart e lexuesit. Dhe konsideroj si një akt lirie, sepse është sfiduar një periudhë shumë e vështirë, është sfiduar një përndjekje shumë e vështirë për t'i ndëjtur pranë këtyre gjenive të mëdhenj, Hugoit dhe Shakespeare-it. Një përndjekje e gërë dhe mizore duhet thënë gjatë gjithë periudhës së diktaturës, e cila ka ndjekur mira persona. Absolutely. Kemi pasur në këtë studio zotin Radi dhe përvoja e tij ka qenë mjaft prekse, po ashtu sikurse një fat të ngjashëm në familje vetë. Diçka të përbashkët me të ndoshta. Zonja Godo, nga ana tjetër, a keni qenë dhe ju e ndaluar për të studiuar, për të vijuar studimet e larta në atë periudhë? Po, unë kam mbaruar me rezultate të shkëlqyera gjimnazin atë kohë dhe sigurisht që nuk më dha e drejta e studimit, por isha brezi i fundit i cili u ndalua të shkonte në universitete, sepse më njëherë pastaj filluan të ndodhin ndryshimet dhe munda të shkoj në shkollë pas 2 vjetëve. Kam studiuar për fizik në Shqipëri dhe pastaj kam studiuar për marrëdhënie ndërkombëtare dhe financë në Francë. Ka qenë një periudhë gjatë viteve të totalitarizmit mjaft e vështirë, si për ne edhe për shumë familje të tjera. Por do doja të them që kuraju a këtyre njerëzve, si Abdullah Rami, të cilët edhe pse në kushtet të vështira, arrinin të gjenin të bukurën, dhe arrinin ta vinin të bukurin në shërbim të idealeve të tyre, është vërtet diçka për t'u transmetuar dhe brezave të ardhshëm. Është një model frymëzimi për të gjithë ne, që liria nuk është ajo që kur ti je totalisht i izoluar ose nuk ke mundësi të krijosh, të shkruash, përsëri mund të ndihesh i lirë, si tha zoti Radi, së brendshmi. Sigurisht. Në zemër, në shpirt. Liria mund të gjendet, ne mund të gjejmë rrafshet e lirisë në mënyra të ndryshme. Im Gjyshi e gjeti duke përkthyer Hugoin dhe jam e sigurt që në orët e përkthimit të tij atje në fundin e sallonit ku ai rrinte dhe duke përkthyer Victor Hugon, gjente i jepte përmasa lirisë e jetës së tij. Mund t'ju them edhe diçka nga vepra për William Shakespeare-in. Ka një gjë shumë të re kjo vepër, sepse është një autobiografi gjithëpërfshirëse, një biografi gjithëpërfshirëse, jo vetëm e Shakespeare-it, jo vetëm e kolosëve të letërsisë, së letrave botërore, por edhe letërsisë në tërësi. Do të doja të thoja që kemi të paktën në brezin tim, por edhe vite më vonë kemi konsideruar se Shakespeare-i ka qenë fjala vjen i përkëdhelur i mbretëreshës Elizabeth në Londër. Por në fletët e këtij libri do të gjejmë se kjo nuk është e vërtetë. Shakespeare-i nuk ka qenë kurrë i përkrahur nga mbretëresha Elizabeth dhe ka provuar në jetën e tij edhe ai në një farë mënyre persekutimin Elizabetës dhe të oborit mbretëror në Londër. Do të thoja që midis Hugoit dhe Shakespeare-it gjej shumë pika të përbashkëta. Sigurisht që ata janë kolos të mendimit, janë kolos të ideve, të thellësive, të shkrimit, dhe kjo është e pa diskutushme. Pika më e madhe përbashkët e tyre, unë mendoj se është që ata vinë të pavdekshëm për para syve të lexuesve dhe do të mbetën të tillë në kohra për arsye të veprës që kanë lënë. Pra janë disa ese filozofike, rreth 400 faqe që ju keni përkthyer, a keni sjell një krim të ri, çfarë është një përkthim në vetvete? Një përkthim në vetvete do të thoja që a vendosni është pak edhe nga vetja juaj apo thjesht po, sigurisht do të vendos edhe nga eksperienca ime. Është një transmetim që i bëhet një teksti nga një gjuhë në një gjuhë tjetër, por jo kaq thjesht, sepse duhet ta transmetojmë në kohë të ndryshme, në epoka të ndryshme, në kultura të ndryshme, në lexues të ndryshëm. Dhe kjo e vështirëson përkthimin, sepse unë mendoj që përkthimi është shumë ndryshe nga krijimi, duhet të mbetet besnik tekstit, që lexuesi të kuptoj në të njëjtën mënyrë atë që ka mund të kuptonte në gjuhën originale. Kjo nuk është e thjesht në një përkthim, kjo është arsyeja për të cilën këtë përkthim e kam plotësuar me shënime në fund të librit, janë shumë shënime, për ta bërë të mundur absorbimin e tij për lexuesit dhe një lloj sqarimi për shumë figura letrare të cilat ndoshta vinë për herë të parë përpara lexuesit dhe shpalosen për herë të parë përpara tij. Edhe bëni edhe një lloj përshtatje.
Sigurisht. Edhe tek përkthimi ekziston e drejtë autorit, jo vetëm sigurisht në krijimin e veprave të reja. Sigurisht, por përkthyesi ashtu siç të gjithë ne e dim, ka përgjegjësinë e madhe që nga njëra anë të mbetet besnike autorit të veprës origjinale dhe nga ana tjetër të jetë i kuptueshëm, i mirë kuptueshëm për lexuesin. Kjo është një ekuivalente, ky është një emërues i përbashkët që nuk është e lehtë të gjendet. Për shembull, përkthimet e Nolit që do t'ju referohesha në këtë moment janë më shumë rikrijime, shqipërime se sa përkthime. Kemi përkthimet e stilit barok, të cilët janë lejohen që të kenë shumë largime. Çfarë gjuhë ka shkruar Noli? Për shembull, ka shkruar në gjuhën shqipe të asaj periudhe, të vjetër po në gjuhën shqipe të asaj periudhe. Këtë doja të thoja dhe të bëja një paralelizëm, pasqë sepse kodi ligjërimor me të cilin gjyshi i drejtohet lexuesit është një kod ligjërimor që i përket viteve 60 dhe për aq më tepër është përpara Kongresit drejtshkrimor të vitit 72. Do të thotë që ne sot jemi 60 vite më vonë. Do me thënë kemi një kod ligjërimor të 60 viteve më vonë, por do të shkoja dhe më tej të thoja që është një kod ligjërimor të 100 viteve më vonë, sepse im gjyshi lindur në vitin 1908, sigurisht a imbart një kod ligjërimor të gjithë jetës së tij. Kanë pasur një gjuhë letrare tjetër, ose disi pak më të vjetër, themi se sa është sot. Absolutisht, gjuha evoluon dhe ka... Përson gjithmonë ndryshime. Përson gjithmonë ndryshime. Për shembull, shkrimi i Victor Hugo's, shkrimi i parë të cilit është referuar origjinal gjyshit, është botimi i parë i vitit 1864, i shekullit të 19. Dhe kjo vepër e Victor Hugo, ribotohet përsëri e përsëri dhe gjithmonë ka analistë të ndryshëm që i bëjnë përshtatjet e tyre me evoluimin e gjuhës frënge. Si është gjuha frënge ose gjuha shqipe krahas asaj? Është e vështirë të përkthesh në frëngjisht? Në vitet 90 është konsideruar gjuha frënge është konsideruar si gjuha aristokracisë ose një gjuhë mençur. Ajza, a konsiderohet ende sot dhe sa e vështirë ka qenë për ju për ta përkthyer dhe përshtatur në shqip? Ka qenë shumë e vështirë sepse doja t'ju thoja edhe një herë që kjo vepër, kjo ese që në fakt është një vepër e paklasifikueshme, nuk është vetëm një ese, por është një autobiografi sepse në të do të gjejmë, nëse do më lejoni, mund të lexoj disa. Mund të bëni një analizë edhe të veprës. Shumë të shkurtra, ka elemente autobiografik të Victor Hugo's, ka elemente biografik për shumë shkrimtar të njohur të kohrave, është një pamflet, është një manifest, është një shkrim në prozë i Victor Hugo's, është i vetmi në këtë lloj dhe është një prozë poetike, do të thoja. Ai është i bën një himn gjithë letërsisë botërore të kohrave. Një element autobiografik të Victor Hugo's, i cili ndodhet në ekzil, unë mund t'ja u lexoj dhe është shumë pak rrjeshta. Besoj se do ta ndihmoj lexuesin për t'i thënë që kjo hapësirë do të jetë shumë gjithëpërfshirëse, do të jetë shumë e gjerë dhe secili nga ne pastaj për sa i përket analizës kemi përjetimet tona, sepse një libër ashtu si arti, muzika, piktura ka interpretime dhe kjo është bukuria e leximit. Perceptohet në mënyra të ndryshme. Unë nuk mund të marr përgjegjësinë për një analizë sepse kjo do të jetë shumë personale, secili nga ne ka përjetimet e veta, por ka pika të përbashkëta, të cilat të gjithë ne mund t'i shquajmë shumë qartasi në shkrimin e Hugo-it. Për shembull, ai që në fillim fillon e thotë: "Një mëngjes nëntori, dy nga banorët e kësaj shtëpie, babai dhe djali më i vogël, ishin ulur në dhomën e poshtme, e rinin në heshtje si dy notar të shpëtuar nga mbytja. Binte shi, frynte erë, dhe shtëpia ishte si e shurdhër nga gjëmimet që dëgjoheshin jashtë. Të dy, atë birë, mendonin ndoshta të rëmbyer prej kësaj përputhje të fillimit të dimrit me fillimin e internimit të tyre. Papritmas, djali ngrihet në këmbë, ngre zërin dhe pyet atin: Që mendon ti për këtë internim? Do të jetë i gjatë? E si mendon të kalosh? Jati u përgjish, do të kundroj oqeanin, ra një heshtje, e jati vazhdoj, po ti o birë, unë tha djali, do të përkthej Shakespeare-in. Dhe ky fragment i vogël është një ngjarje vërtet e jetës së Hugo-it. Ndodhur Hugo-i te gjyshi tuaj po ashtu. Po, Victor Hugo në këtë moment që ishte në ekzil, ashtu si tham edhe pak më parë, mundet që kushtet e vështira të japin lindjen e veprave geniale, të përmasave të jashtëzakonshme, botërore. Dhe Hugo-i në këtë periudhë ka pasur periudhën e tij më të frytshme. Është shkruar pikërisht në vitin e 13 të ekzilit të Victor Hugo-s në ishull. Atëherë djali i tij, François Hugo, i thotë të atit, unë do të përkthej Shakespeare-in, dhe ka përkthyer gjithë veprën e Shakespeare-it. Dhe
ajo që thash pak më parë, Hugo i premtoi një parathënie dhe shkruajti këtë vepër. Në të njëjtën kohë, Im Gjysh ka qenë në internim. Ai nuk është këtu të flasim me ne sot, fatkeqësisht, por jam e bindur që kjo zgjedhje e kësaj vepre nuk është rastësore. Ka shumë paralelizma midis kontekstit historik, jetës së vështirë të Tim Gjyshi në atë periudhë që unë e falenderoj shumë të ketë filluar këtë vepër, dhe të Victor Hugos në vitet e eksilit të tij. Nga në tjetër, Ermira, a ka diktuar kë kufizimi lirisë së Gjyshit, po edhe juaj për të arsimuar, vendosmërinë tuaj për të bërë më kërkuese, për të studiuar si në Shqipëri, po ashtu edhe në Francë, ju jeni diplomuar në universitetet më të mira të Francës, dhe ndërkohë po punoni, po bashkëpunoni me UNESCO-n. Çfarë mund na thoni rreth eksperiencës suaj të arsimimit dhe tashmë të këtij kontributi të madh që po jepni në Francë? Por, kjo është shumë e vërtet që gjërat e ndaluara, ndoshta... Janë dhe më të bukurat në njëherë. Patritësisht... Ose duken si të tila, por edhe janë, sidomos për periudën kur ju keni vuajtur duke shumë. Eksaktësisht, ndalimi i studimeve universitare ka qënë ndoshta brenga më e madhe e fëmiris jo vetëm e imja, po e gjithë moshatarëve të mi, brezit tim dhe brezit për para. Me e pa të fatin e madhë që isha në moshën që mund ati rifiloj studimet e larta, po mos të harojmë që në atë periudh shumë të rinjë të reja nuk mundon të shkonin në për universitete. Dhe unë e konsideroj jo vetëm një breng personale dhe individuale, por e quaj një këputje rrënjësh kulturore që i ka kushtuar gjithë vëndit tonë. Mendoj se ne kemi anashkaluar në atë periudhë shumë shkrimtar, shumë inxhinier, shumë poet, shumë fizikant. Që mund të ishin për të shkëlqyer në atë periudhë. Që mund të ishin për të shkëlqyer dhe mund të jepnin vendit tonë shumë në ato vite. Gjithmonë është shumë e bukur që njeriu të ndjek pasionin e tij. Kush dashuron letërsin, kush dashuron matematikën, dhe në qoftë se këto pasione priten dhe këputen, është si këputja e rrënjëve. Është shumë e vështirë që ato të rifillojnë. Duhet shumë guxim, duhet shumë kurajo që të rifillosh përsëri studimet, që të futesh përsëri në rrugën e tyre. Por mendoj se na kanë bërë më të guximshëm në një farë mënyrë, e flas për veten time dhe për shumë të afër dhe miq të mi, na kanë bërë shumë të dispozuar që të vazhdojmë në këtë rrugë për të reguar që mund të jemi dhe mund të sjellim gjëra të shkëlqyera. Kjo vepër Hugoi vjen për herë të parë në Shqip. Dhe vërtet ashtu si tha më parë, ishte zëri i Gjyshit, zëri i amanetit, por mbasi u lexua kjo vepër, dhe mbasi e kam studiuar me shumë vëmendje, qoftë lexuar në frëngjisht, qoftë edhe në anglisht, mendoj se do t'i shtohet asaj zone ende të pambushur, se nuk kam dëshirë të them boshllëk, të letrave shqipe, të vargut të përkthimeve të Hugoit, dhe mund të jetë një libër tavoline për studiuesin letërsisë, për studiuesin e shkencave humane, për studiuesin e filozofisë, dhe mund të sjellë shumë të reja dhe në lidhje me jetën e Shakespeare-it dhe në lidhje me jetën e të gjithë autorëve të tjerë vargut kolozëve që ai përmend në këtë vepër. Nga në tjetër, Ermira, për të gjithë ne që nuk e kemi jetuar atë sistem për prindrit apo të afërmit, na kanë treguar se mira persona janë privuar nga liria për të studiuar. Mund të marrim ose të perceptojmë paksa nga të gjitha këto vështirësi që ju keni kaluar apo pamundësi ekstreme për disa të tjerë. Dhe nga në tjetër të shohim se ka një dritë në fund të tunelit dhe edhe kur dikush mund të, si të thuash, sikur se ju privua liria, por nga ana tjetër ju patët mundësinë e mirë për të arsimuar në Francë dhe për të rigjetur kohën e humbur. Por nga ana tjetër ka plot persona të tjerë të cilët nuk e kanë, ndoshta nuk do ta kenë në këtë sistem mundësinë për të studiuar ose për të gjetur atë pasionin, si thatë ju, dëshirën për letrat, për filozofinë, për përkthimin, për një pasion të tyrin. Pra nuk mund të ndodhë ta gjejnë, edhe ndoshta është disi më vështirë për ta. Dhe është edhe prekse njëkohësisht të mendosh që ai sistem ka qenë kaq i egër dhe përndjekje kaq të vështirë sa të privonte gjithçka. Përfshi këtu dhe mundësinë për të arsimuar, mundësinë për të pasur një jetë të vërtetë. Mendoj që të rinjtë sot do të jenë
do të jenë mirënjohës jo vetëm kësaj vepre, po të gjithë punës që bëjnë qoftë njerëzit e letrave, qoftë përkthyesit për të sjellë atë kulturë e cila ka qenë ndaluar për shumë vite. Ka qenë ndaluar. Pra duhet t'i vlerësojmë gjërat që ju nuk i kishit në atë periudhë. Absolutisht, absolutisht. Duhet t'i marrim si të mirë qëna. Është një detyrim sepse ne përcillet këtu një kulturë e një vendi tjetër, përcillen këtu idealet e mendjeve të mëdha. Do të thoja që pikat e përbashkëta të Shakespeare-it dhe të Hugo-it është paarritshmëria e tyre, është madhështia e tyre dhe që këta kolos të letrave të vinë në gjuhën shqipe me sa më shumë përkthime që të jetë mundur është vetëm një pasuri që i shtohet arsenalit të kulturës sonë. Pra do duhet të na nxisë më tepër të lexojmë dhe të vlerësojmë gjërat që ju i keni pasur jo të mirëshona, të ndaluara madje. Sa i përket edhe faktit që jeni një përkthyese legalizuar në gjykatën e lartë në Francë. Si është të punosh pranë këtij institucioni i cili ka një ndër sistemet e drejtësisë më të konsoliduara në Europë? Ne kemi kodin civil francez, italian të adoptuar, të përshtatur në legjislacionin tonë. Si është për ju? Çfarë vëreni ju atje? Si funksionon gjyqësori atje? Është një punë tejet komplekse, sepse doja të thoja për sa i përket kodit civil që respektohet, që ndiqet hap pas hapi. Do të bëj një parantezë, të cilën e kam vërej që në ditët e para që kam filluar përkthimet për çështje të ndryshme në gjykatën Val de Marne, vërej dhe shikoj se në qoftë se ligji mund të jetë i shkruar në dy fjali dhe në një paragraf të vetëm, kemi më pas jurisprudencën, do me thënë shpjegimin dhe interpretimin e ligjit si pas rasteve të veçanta. Është ajo që ka spikatur më shumë në vëmendjen time. Do të thotë... Precedenti gjyqësor, pra vendime gjyqësore të ndryshme? Eksaktësisht kjo, dhe çdo proces gjyqësor ka interpretimin e ti, dhe mund të harrim që në një ligj të shkruar në dy fjali mund të kemi një interpretim të jurisprudencës në disa faqe. Do thotë që shumë e rëndësishme se si e interpretojmë ligjin në çdo rast të veçantë. A është ky një ligj, një legjislacion vetëm i shkruar për shembull? Është një kod strikt. Në Francë kemi kodin civil të shkruar. Të shkruar dhe po, kemi kodin civil të shkruar. Po vendimet unifikuese të gjykatave për shembull të gjykatës së lartë Sa vlerëson, sa respektohen atje? Respektohen, po kanë, fakti që them kanë jurisprudencën e veçantë, do të thotë që ata kanë një liri të interpretimit, të marrjes së vendimeve dhe të parjes së proceseve të mëparshme për të arritur një përfundim të caktuar. Nuk mund të jap detaje dhe raste të veçanta, sepse kjo bën pjesë në sekretin profesional, por që jurisprudenca është shumë e rëndësishme dhe merr një fuqi të jashtëzakonshme në marrjen e vendimeve gjyqësore. E vërtet, sepse ne kemi përshtatur pak a shumë të njëjtin sistem që ata kanë, që ekziston edhe në Francë, kemi civil law dhe common law, që janë legjislacioni i shkruar dhe pak a shumë edhe i folur ose ai i krijuar me anë të precedenteve. Si në Angli. Sikurse është rasti i Anglisë për shembull, dhe ne jemi referuar pikërisht në Francë. Kemi goxha të përbashkëta, kemi gjykatën e lartë, e cila funksionon dhe ka për bazë vendimet unifikuese të saj, sapo është rikrijuar sipas sistemeve të reja të drejtësisë, por vjen domethënë vjen normalisht sipas këtij sistemi ligjor ku dhe ju punoni. Jeni përkthyese autorizuar dhe asistoni ato çështje ku ata ju thrasin apo që më kontaktojnë. Ju kontaktojnë. Po, që më kontaktojnë. Domethënë jam përkthyese jashtë, më kontaktohem sipas rastit. Nga shteti francez apo nga qytetarët francez? Jo, nga shteti francez. Nga shteti francez. Po. Është qartë. Po në UNESCO, çfarë mund na thoni diçka rreth përvojës suaj të bukur në UNESCO? Po, unë kam disa vite që punoj në UNESCO. Misioni ynë është një mision i vogël atje, por shumë aktiv. Çfarë bëni konkretisht? Kam pasur çfarë bëjmë konkretisht. Ne kemi, ju dini regjistrimin e të gjithë pasurive që kemi ne në UNESCO, përpjekjet që bëjmë për të shtuar të gjitha këto pasuri të shtuara për të shtuar në listën e trashëgimisë botërore. Është një përvojë shumë këndshme dhe shumë pasuruese, sepse aty ka 193 vende, ne kemi kontakt me të gjitha vendet që bëhen aty. Jemi duke
punuar në këtë moment për zgjedhjet e misionit ton në bordin ekzekutiv të UNESCO-s. Uroj që do t'ja harim qëllimit dhe është një përvojë shumë e bukur, është një përvojë të cilës mendoj që do t'i kushtoj një vepër në vitet e ardhshme, përvoja ime në UNESCO dhe jeta e kaluar në këtë shtëpi të kulturës. Pra do të krijoni përsëri një vepër tjetër në të ardhmen. Besoj. E sa bukur është ju kontribuoni për të shtuar sa më tepër trashëgiminë tonë kulturore, kombëtare. Shtoni sa më tepër përpiqje. Vende ose pasuri që ne i kemi këtu në Shqipëri, për shembull sa i përket liçenit të Ohrit, ai është tashmë trashëgimi e UNESCO-s, mos gaboj. Po është e gjithë zona e Pogradecit apo në të ardhmen ndoshta synohet. Ndoshta mund të qirohet më shumë. Ne kemi liçenin e Ohrit që është midis Maqedonisë dhe Shqipërisë, domethënë kemi pjesën tonë aty, kur është një pasuri natyrore e cila i përket dy shteteve, atëherë problemet bëhen pak më të komplikuara. Janë të përbashkëta, sepse janë të përbashkëta, duhet kemi të ka të përbashkëta dhe sigurisht që kjo kërkon dosje të përbashkëta, një punë të përbashkët, një motivim të përbashkët dhe sigurisht që është diçka që duhet parë pastaj nga procedura në UNESCO dhe që vendoset më tej, merren vendimet nga një komision i posaçëm. Pra është një komision që vendos se cila pasuri do të shtohet fondit. Sigurisht. UNESCO-s. Nuk është se mund automatikisht mund të futet çdo lloj vendi. Jo. I kalon nëpër një rrugë, ka një procedurë të veçantë. Pra ta shqyrtojnë elementët që duhen për ta konsideruar një vend të tillë si trashëgimi ose jo të UNESCO-s. Absolutisht. Në vendin ton afërsisht cilat vende janë, nëse mund përmendim disa që janë trashëgimi UNESCO-s. Dini disa për këtë? Ne kemi Gjirokastrën, kemi Beratin, kemi Pyjet Ahore, kemi Ohrin. Jemi duke punuar së fundi për Transhumancën, që është verimi i baktive në mal. Punohet për Gjubletën dhe presim përgjigjen së shpejtë. Është diçka shqiptare, po, dhe, në kulturës së. Po, do kemi bërë flitet që të bëhet një dosje e përbashkët gjithashtu edhe për Lahutën. Do të thonë puna është Lahuta e Malësisë. Po, puna është e pashtershme dhe dosjet janë në vijim, po kërkojnë gjithmonë, kanë procedurat e tyre, kanë një kozgjatje të saktuar, nuk mund të bëhen më një herë. Ndoshta ka shumë vende që pretendojnë ose dëshirojnë të jenë pjesë e këtij fondi. Patjetër. Për trashëgimisë kulturore. Sa i përket edhe vepra ose punime të tjera të cilat janë në proces ose dëshironi që ti tregoni në këtë studio, nëse mund të themi diçka të pra. Unë do kthehem përsëri tek përkthimi, meqense fjala e parë ishte për Shakespeare-in dhe për Hugo-in. Kam disa shënime dhe dorëshkrime të tjera të ngjyrshit të lëna. Një nga ato është edhe një vepër e Guyot, i cili është cilësuar si Nietzsche francez në ato periudha, është një vepër kretësisht filozofike, e cila do të doja shumë që të ishte në Shqip, nuk ekziston në Shqip. Jam duke punuar mbi të. Sigurisht që është një vepër shumë komplekse dhe shumë edhe ajo e vështirë. Mendoj që mund të jetë gati për disa kohë, por le t'ia lëm të ardhmes dhe sigurisht meqense folëm dhe për periudhën e atyre viteve, mendoj se tregime, novela dhe histori të ndryshme të asaj periudhe duhet që të përcillen edhe për ditët e sotme. Atëherë, ky është libri William Shakespeare-it, unë doja që t'ia u bëja dhuratë. Faleminderit. Ishte shumë e lumtur. Faleminderit, të shumë kënaqësi për. Mendoj që ju do të gjeni mjaft elemente ashtu si dhe lexuesit që do të dëshirojnë ta marrin në dorë këtë libër, elemente të cilat nuk i kemi pasur të njohura më parë për Shakespeare-in dhe për Hugo-in dhe për gjithë autorët e tjerë. Uroj që të jetë një dritare dhe të përjetohet sa më bukur nga lexuesit e ndryshëm kur të jetë në duart e tyre. Faleminderit. Duke qenë se është një ese filozofike, filozofia është një prej fushave të cilat më pëlqen ose është mjaft e bukur për të studiuar dhe për të zgjeruar botë kuptimin mendimin tonë. Faleminderit dhe ju uroj suksese në këtë vepër dhe në vepra të tjera. Nëse keni diçka tjetër për të shtuar, për ta përmbyllur si intervistë, unë desha të thoja që vërtet folëm tani që është një vepër shumë komplekse, gjithë përfshirëse e tjerë, por doja të thoja që ne e njohim mirë Hugo-in, lexuesi ynë shqiptar e njeh mirë Hugo-in, vetëm se paksa në këtë vepër do të kemi një Hugo ndryshe, do me thënë Hugo i Gavroshit, i Esmeraldës, i Katedrales së Parisit, i vitit 93, do të kthehet tashmë dhe do të jetë viktori i gjenive. Viktori i gjenive, pra keni analizuar në këtë këndvështrim. Në një këndvështrim tjetër. Është ai që shkruan kështu për gjithë gjenit dhe i bën një himn gjithë letërsisë botërore. Faleminderit Ermira, faleminderit zonja Godo që keni qenë sot në studio në RTS 24 për të ndarë këtë përkthim mjaft interesant dhe aq më tepër merr edhe më shumë vlera fakti që është
bashkautorësi me gjyshin tuaj dhe është prodhuar edhe në një periudhë kohore kur nuk ekzistonte liria. Faleminderit, jurem suksese në punën tuaj. Faleminderit juve.